Kuku. Halja nuk erda. Valoj, e lepëm ka masë. Po që shë lypët ka mos më rëbirien, po pse erdhe ti pa e gjithë babën tonë? Po pëse ke aj lullet që baba për marë, dhe lypa i nonë, nuk e gjitha, nuk e gjitha. Ja, ku shkoj mëre? Po, që ba më që? Shka pos një dalë, për e kështu në borë, si kur me prit në ajnuse të re. Veq edhe dajire që më ngoj kanë me akrisë. Që, që? Dollë me t'lypë se mas i shkjoj me Ramizin, tash më s'ka rej Ramizin. Kush më ngoj? Ramizin me më rej mua? Pash. Po pasho zotin një dy tërherë ka shpas filluaj vlajot i vogli se kryt me sa ki që më kanë të jada. Hej, ku? Pa leje se se kanë kënej pari t'jes dikur gja. Po qysh, mëre qysh, ne thamë se krisi diçka u bo, diçka atë ka rej, atë ka myt. Kur janë s'ka krisa i gru? Shka ka me kris? Po ku ke e ti pra? Ku ke me Ramizin? Te babushi shku. Po rren, sole unë kjash me Selimin të babushi, s'kejve ti. Shele marat goj, marat që shpisu, marat babushi ti po rren, vi. Ma marat se të taqaj goj, ne. Mërë, djali ka shku, mërë, ka shku me Selimin e Ramizit, ka shku të babushi. Me gjanë në Selimit se ku kina shku atje. Po si e kona atje? Po te babushi kem. Kem te babushi, pi te babushi, dole me Ramizin pak një valqët, daba, edhe që kash. Ti ka metë me më përcjela dje me Selimin. E shabat, la. Babushi të bithu barren. Le, ma mirë më së të ka dojë shabu. Shka u bu, dhe, shka u bu? Që shko mu? Ku shkut më sa nejna ju? Kem të met, pa toke, pa shpije, pa hajvanate, pa krejtas. Qish mëre? Nuk e di qish, aj babushjema që a ka pa na jondër, aj ka kris dhe shkan krijet, klingi ka krisën edhe ju kam te, kam pishas tokët, pishas shpijet, pishas me ka krejt. Kem të met në sokak? Me met, ne, pa kur gjë. Edhe pa toke, edhe pa shpije, edhe pa krejt. Au, dialia. Au. Au, te, vala. Ngo këta. E ta shka mu? Babushi na i dajti tokën neve. Po, a? Ba. Edhe? Që shu bo? Vaj, neve në dha më shumë. Po, e këm ditë, pa shë zëti që... Babushi, adi që e ngrejnë di shka me mua, hotër jam. Ah, bërë jam, be. E dhe më bërë lujta loje në që e paka. Dhe babë që që kije, po. Ama nesër, mas nesër do të me këshirë me marë një penja gje dhe me dajtë mirë me këtë vajnë tora mizën se... Babë e birë si u besot atë ndre. Ja, ato vetë shpire një plonë ma ne, një plonë ma ne, edhe vetë mërinë gjithë tokës. Mire, ki valla si u besot, djelë. Po, kërë që pak se më ka ka barë ki pas zote, nëse se... Rete me nëllë me ti, prete nëse në re. Kisë mi besoj. No! A thua? Që e kohë vi barë ki. Lije, mama, lije. Lije, djelë, jam lije. Për një me lije. Ha! Shka mi ka aftit e gru, shka për më këshirë? Këllale! Po, zotin kalzon, ku ket me vlavin tanë? Fysh ku kem? Po dhe? Kem dikon. Se ti pët banët koke keqe me dit na ku kem e shka banë, ma? O, zotin ma... Po, i përgas tje. Po, thash mërë burë ta di ku ket? Ku kem? Po dhe? Të babushi kem. Edhe? A u pajtut? Po, u pajtu ngru. O, zot, shqy. Bile, nesër kom e thyrë për drek. Mirja paske bo, po vlazni jeni. Po. Po pra. Po ku pajtu në mra unë matë majmon? Qysh? Po vlabre. Kur, sot e 5.000 vjetë matë që nuk pajtu në? O, zot. U banë të rezi. U. Bani bre ku ketë? Te babushi maj kem të kalëzë. Ani dhe shka banët? Shka banëm, hesh, ma zama kesh për neve. Pse? Shkon të në morë në qafë. Kosh? Babushi. He? Ma që da është ti me nashit me toke me krejt. Ko, edhe shka banët? Ka posë sa kak me nalon, vala. Jena do me ka krejt, a krejt që a kena fusha, livo dhe zabele, krejt i kemi do. Fijim. Po ma mira o burë dam se sa krye qam. Po dhe po. Po tyve. Ma mirë dam veç. Nesër e kena lom. Po a? Po. Po hajli koftë. Me dalë mu do me ka krejta. Po halli koft. A bu ka azër? Pa. Hade po im po hoj. Hajt.
Hen. Selimi ku? Që, që atje poshtë kja? Që atje është të di e dhone? Oj, zotë marë. Dhe që? Vë zëjt! Dhe që? Babush! Hajde me babush. Hajme se kesh. Ku keme babush? Sa ku babush? Ngom sësh. Me babushin do të me shku të babushi. Se sa ku babushi, bab? Ska kur qënë babushi, mirë është me shnetë. Po kur qkojmë aqe, ti moj qere, pak si më rollë si nërvaz pak shtu bano. Ja, ja, unë ka me moj qeren. Thot t'i jam t'i rau grësht ati. E, qërështë, qërështë me babushin se... Kry. Në ka thirë me dajt tokën. E, aty në dyve, babe, birë, rami, i zitohet se limit, nuk i beso atish me babushin. Ka është me babush? Po kam i ho besë që pasha zëtin asë një plom, që sa një plom, nuk kanë me gudzu me vjo. Se i baj për krepe kip. Babushit ka halal tjetë ka. Babush. Jo, si aj qetri i vogli pasha zotin, aj gjalli Ramizit Selimi e kësht pas dërmun që tek njerë. Erë dhe merë, këto babushit kam rej, babushit kam bunë, kështë baj shqip që kësht pas dërmun që tek pasha zotin. O janë mësu me ta më babush, se a besa që kur t'ka lej, atë që zatë idin ta na herë. Me Selimin a? Po, asë në sy, s'go t'zame që i bilis e di asë farë në gjyre të cëve ko. Po, pasha, dhëtë ka. Ej, pasha, aloj, pa la me leon, babosh, për shesh mjo. Gajti me tani. Nga me babosh ishte. Ja, babosh. Shko mere një kasi, edhe shkojmë i bashkë të babushi. Pa e në koq? A, më sarro dhe penin mere. O, kuj, babosh. Gom këto. Mera dhe penin se pasha zotin kur qkojmë të babushi, ato babe bjenë në mashtrujnë. Qatë i një plam tokë shini me na vjedhë, me na i malë. Sko shumë. Hes me babushin, hes, shko merë një penjë. Eh, gjalli babës. Ashtë e shofëmi, kuj na vje babushi tokë ma shumë a mu, ati i Ramiz. Hajde me babushin. O je njëzë më i zna. Ndrejme le dini, babush. Mera që të sakitë, nëse li. Babush, nëse qëtë e këmë lëmë. Këmë bo gati. Mere se na duhet. E kom shti në uj pak. A mirë? Mira, mira, e kom shti në uj. Edhe në kam? Gjallë, ku qkojnë atje? Ha? Se kena mi dalë sot të kadzabellet krej qka kena. A more vesh? O, vesh. Këshirë, mirë, hapi smitë se shka përbën se sa qelë. E më shëllë sitë. Si janë tre blonë? Pa, vesh, më stani, sot jam më në aty. Shkojnë ato në vjedhë në akputin. Si lëmë me vjedhë asë. 1 mm, më stanin të bërat punë. Edhe me këtë zeqen, më zga bomin bomba beta ti drapa trapa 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 me folja, more vesh. E me bomba i me mngut, me më thonë në isena. Aaaa, vesh në të ngutën, se sa kitë kryqja, ja doja të qeni, se qëto më ka prun, kryqë, cëtë pulës janë nuk i. Pratë. Veç lëtë ma vje. Ishalla, së full në isa. Ishalla? Ka bo? Si shorda loj, beqa. Beqa? Beqa. E i vazhel bej në rauti, bre. Pime e ka x e kom pas. Pas dua që të krej shumë. Po edhe ajo konzera i beqa bre gjina bre. Re na, re ata të shpija, mzija, troshit që tek. Mi një gjahi dhe ka shtypë që tek shtë. Aj se kalon më rritë. Aj nuk ka ka budal. I dajoki ta bon budal. Re na, re ata, re na, re ata. Ta dajoki e ka bon. E ka bon, e ka fshin krejt. Se mi e kështu kur ka përse kënë një një ovë, në më këthjel ke po. Pas të kom lënë në sytë me sytë. Hajde, Selim. Hajde, pashkojmë, hajde. Anë vërës, hajde. Hajde, ka dole. Se këshirë edhe ata, këshirë, që të janë një nësë edhe ata të shkua, që? Hajde, po. Hajde, aparatine, gotë. Hajde. Se në përna i livritin pa më rëjnë. Po, mollë, mollë, mollë. Qërëm zë,
Në ollë dhe pedojmë, cikur në thama bushi. Mirë me vesh si njerës, e mos si jesë mi të lovëshë, ma. Shapëm shë porrit ati të shapë shapë. Ajde, folëm, ki punë, më lejë gjallë. Isi njëherë, qenë. Lejë folëm me mosha ki punë. A përse që t'i shelë na mëllë, a shkonë? Shelë është a gjenë qoshë, a gjenë qoshë. E, qoshë, e, pi që t'je. E, shë a kime atë shelë? E, të e që tonë, të që t'a farhejë, ka që tonë. A shte jemë janë, që shtë në tha babushë, a tha? Mirë e mirë që shtë në tha babushë, po më është e mas ma tjerë më abetim. Jesë për t'a tjerë? A përse, këtë orëm këtë pinë atë qoshë, në atë qoshën që të rëqe. Këtë që që kjo është e jemi, a babushi tha që shto? A, një të? E, dhe që a i Zabelin a gjenal, që e kje, babushi tha është e jote. Ja, ja, Zabelin do të me da për gjithë. Ja, vallaj, Zabelin që ku i kje dhe dy gjemë këtu i kjena, Zabelin tha... Ka nuk i dy gjemë, ku i kje dy gjemë? Që e gjalljeme dhe gjalljo tha këto, i kje i spa që në ka thonë Zabelin është e joni. Për gjithë do të me da, jo, në kuj jote? Jo, vallaj, më së mëzgat më abet, po babushi që shto në tha. Babushi tha dhe Zabelin done për gjys. Jo, nuk tha se unë jam edhe maj madhe dhe mund të akoni dhe Zabeli. Ti e kia që mollën edhe shilën, shë e kia që. E pësa ty për të akoj ka Zabeli? Në të akon se unë jam maj madhe edhe i kam dy gjem. A, ku i ki i dy gjem? Si kia, valoj. Që si kam dy gjem, shkaj të forën. Si kia? Si kia se e beqa nuk zinjët se i vacëraj, një e gjys. Mos, mos fol për beqa në qo se ta mbledhe i kacit, ta mbledhe bol maldi me thonën. Që të ma ke frunti, bol ma mësëm që të leo që? Ki ma beta sosën, po hes dojnë me gjedrit e dhe shilën e dhe mirë. Vile, vile, pi që ti hekri, që to? Mëse brek hekri se i unë është. Di. Shka di? A, disa ki ta mund të kanë. Jo, nuk të kanë, po që gardhin ku e kena vënu, hajde po shkojmë dherin Zabella gjithë, këto është kri puna, mësëm zgatë më abetë shumë e shumë. Që ki, hec, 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 senët. Më dajtë më gru. I dajtë më krejtë dhe në të dhitë me ta mo. Po shqyqero. Po shumë këshësha alloj më s'me na vje dhe sen bile bile du të me dalë me ru gru ati. Hajt, hajt, fa që e bardhi një dajë, balë mo, hajt. Po e na do fa që e bardhi gru pa jo, hajt! Që, po allo ti njëre se kitë këshia ti ju këshyrë është të bënë të rezilë. Me në bore zilë vëlla, s'ki faj se mo qësa jenë ato hongër, jenë ato hongër, smet njeri pa në po e pa në njësë është ka jenë ato bon. S'ka bre, qëta është i kini dosa, anë të dhe rinë e rahat. Po bre gru, po po du të me dalë me ru atje sa i sa hora del edhe ta lunë vijen, trep, ta qëtë që të konë. Jo, beti njeri, jo, jo. Poj gru, mësëm ka lëzati mu se kreta i ko fajet. O bur, faj është jetim. Faj është jetem, a? Po, bre. Pa dhe në mësuna, gjithë faj, vala jetem, gjena. Ja, hetë sa faj jetem. Bile faj e dreqe gjizë, se ti se një ma mirë sunën e vla e kam atë qenë. E di une, a edhe natën kër flenë, me nën, shka me mbon keq në isrit muhe. Pa? Nga më të njeri, po qona, pi qes një dy pite. Pite? Po, i kam do gjizë që atë në. Ma një dhe? E, po hajna pak si njerëse, pasha zotin, që të ma kini pru shpyrtin? Ani, ani t'i gru, qëtë, qëtë pitët e, qëtë. A, për qëka jonë ma mira ta qëtë që lëkë mire? Ani, ani, sone po ja këthej vëlla da gjumë, se s'jam ta... A për gjumë? S'kom flajt e gru. E, po, të njëri fill gjumë të kashtu allaj. Hajt, hajt, po shkëpi qëtë një ty. Hajt, ka dalë, hajt. O, o, që u pljaka. Ka dalë, e gru, ka dalë. Paskallon shamien këton. Par, ti a gju. Se, mu e kjo, ka zë. Shka me ba me ta. E, me babushin. Ajde pa se me kanë kam pun. A ne pa dhe shka folën për beqen. Valla bolli në utë me babusha. Këta shumë dhe pikë sa ishin kone se kësha ditën e heqë. E, babushit. E në shtite, po, të shikë i arpin kur vetë. Se përsha zotin një dytër herë jam matë, me saki që ju kam shkua, gje me i ratë qafës atë i vlajtë temë, po, i vlajot i vogli. Ma vës babush se nuk bërë, ma vëse marë e pikatoni, se përsha një zotë, më t'i lakë të kësha ratë u e vlajtë temë atë që. Gjina, dhaj, vëllë. Po, po, po.
Ama edhe babushi shkojsh me shpesh serë që u përlojsh me mullet e babushi shka po në thot babushi. E babushi na i ka të lovit pun pak. Pa më konë që dejke edhe babushi edhe mas tina edhe tonë për varrës në dira. Qa është i sholla desin yeah. Babushit, amin, amin i sholla. Kush me dek, be? Kush me dek? Ka me dek bajnë i heraj. Që le të gojma? Ti t'ka me t'be ka dzu babushi e me dek. Nesër edhe baba jetë mujtet me dek. Po le dek be, amin i sholla, pësa atë kejtë dhe ju. Amin, amin i sholla. Unë me deka, unë me deka. Këllë t'je, hel të kurde. Oma. Që po t'ua qimë familjarisht me i dekës? Kështu të dhe. Si që si ma vëshë. Vërë, zote, mësë, haqë këthirë në amën tonë, mësë më zgatë këmë abet. Ati ma shka vetë, se më kini bërë si zi telegraf, ati shkëthirë, jam bërë këmë robë të shkë. Shka i bjeve kjo telegraf? Si deliveri, me bërë. Shka deliveri në katëm, qëfar deliveri? Ishalla des babushi, ishalla des ti. Ti t'ka me të nëm kalzusha me bo. Majmon. Shto veç ki da morim këtej. Shëzët je, mirë, mirë. A ki vlajem, me nëse prit me deko në gjeti një të gosteme të more. Qashtu, qashtu, sili, sili, silim, sili. Ose se kështë të sakot, sa kitën se të ishem gërë dhe keqa. Pune mollë. Ha, ha, qashtu, qashtu. Po në në jute? Se di jo alloj mrena më duke. Ura mes. Ha, ha, hajde. A ka bujën? Hajde, më bësh, hajde. Hajde, hajde. Hajde se kokshna. Asi ish, hajde, hajde qëto. Falemderit, falemderit. Qëto, babush, pak ma, asi ish. Qëto, babush. Hajde. Qëto, kala, kala, shka pas një dalë në borë. Pasi gjitha, babush, e kisë linjimi së me da, humu ja kishë për në rejtë, pas e të bon sen edhe kje kërë gjonë puna e këti. Ja, ja. Bare po punon një shka, po shifët puna e këti. Ama, ti s'pjan gjëtit. Va, babush, unë e qëto vjeti këmë bon kush puna morë, së më ka thonë muë. Ama, yeah, kur jam konë unë në vetë të te, juve... Ta shloj për ndo këta. Kush për dhe i babuqë, ja? Që legoj më rësë i babuqë? Të në punën tonë atë? Sko gollë, në është babuqë, hajtë se tu, tjena, hajtë se su banumi, se... Hajtë se për një përdhë, së prish duja, ja? A vëdë një qaj? Jo, jo, jo. Falem nerit, përshkoj. Përshkana? Po, po. Për rrime pim qaje, babosh? Jo, jo, falem nerit. Po, ho, mbreset. Ona, u korita, u korita, po. Po, të që, ho. Aj, po, mirë. Pani, hajt pra, babosh. Po, mirë, po, mirë. O. O, Selim, pëse vre Selim për folë me thive? Po, pëse, babosh, aj. Purdi. Po përdi, përdi edhe? Ajtë se së bunumin, shpet vetën o kondat me përdi. Ose plak, ja ka shlua se lip. Ose kërita njeri shkoj. Ajtë dhe ju një është s'ka gojli. Ishtë atë qinë tangëshin që ke go krejt dojve bre thive. Hajtë po përshka, përshkoj na me thurë gordi. Ishtë përshkoj me thurë, ta marrë që ta të shti më rena se ma ka përdi, ka helimu. Pi, kurit hojrin së në ta po më ke këput, pi vogël, shto gjithë të di Ajt, se shkova në urone. Hec! Nga me babushin këtu. Falë, babush. Nesër, si zbarë dhe drita, me sabah, kime shku dheri të arëta që poshtë. Qivë në nëmë, ata hojta? E, por hojt babushit, po. A tukit këtë ku i lamët. Po po që i gjithë të bata hojta rejna? E, qërësën, që i lamët. E kime shku në esër me Sava. Aha. Edhe kime livrit një 10 metra kime hinë me gjithë ati në vlajten të ramit. Jo, 20 metra ma falë kime hinë. Mas për të proj për babush, ta një bëhat nëmë i pasha zëzut. Jo, për me babushin, të rrat me babushin, qëfar të prume. Jo, me babushin, ish, pasha zëzutin vesh mërë marë adit për kojshive, se cop cop e kësha bon. O, për në gomëti, më sarë në nesër me sabah. Qo është i lonë si... Kur, s'ta për ishi, babush, t'yë.
Pasha, a do t'ja hupi kunja ke? Jo. Që mësta din asku e ko me i zënit? Jo, e babushka, se i vjen edhe aj vakti, vjen edhe kunjit këna me jahupi edhe mena, këna me jahupi atina me kakejt. Po të një 20 metra hina gje pak në mirëgjët atina, që qash më duhet muhe. Ajë, babush. Ishë mësta një babush, nezën, këtë pun të akryjune. Ajë, babushin. Shola s'na shëvëri. Nuk jesi aj beqa, aj pasha, shkohë do këtu bëtë me flita. Me ty e? Ja, me babush, të hasëm e me jote vjen shtë. Ajt, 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 ajt. Në humar. Ja, me. Ajt, ajt, babush, shkohet. Edhe mos e vëna që me sa va. Në, ne. A grubet lëmshin durët pasha zote një aderenin. E kështë e bon... Ka vënë të mamë kështu orta pak me shëqerë, të mamë që kam gjefone. Po, a? Po. E të boftë mirë, o ti njeri. Falem nërët. Edhe ka fë tjalli në konë bogati? Of. Ama djalli sështë. Zeqa po flenë, po më duke t'a la e t'a presim, a? Po thu po flenë, a? Po dhe? Jo, zeqa u qu. Se ku kështu? Zeqa u qu me saba e kam qu me një ven. Ti e quve? Po, po, unë e quve. Ku e quve? E së është punë e grave, kjo është më abet burove, mos e përzin këtë punë. Mëse kështi në bela, djali. Me qërë belaje, balma. Bela. Balma. Po, laj ti prap posil diçka me ato Ramizovit, diçka e tu. E po, Ramizovit, këtë vakë topi me kris, ato nuk qëvën pi gjumë. E unë e gjitha momentin. Thash, zeqa, po që është me shku dire të arët, pa ka gjerë. Po, i këshirë do puna gje shakasha s'ka. E qka me këshirë djali? Ti mu e zëtë, shumë gërën e përgume. A kem të babushina? Po, ketë. A e dajtëm tokën? Po. Na dajti, edhe mu edhe ati vajtëm Ramizin. E, u kry aja. E, a u kry? Po. Qa është u kry? Ama për Ramizin nuk u kry. Pse? Sa i ka shku më ka hinjë dhe një 10 metrë më tokë tona që. Jo. E, jo. E shka me mo, ajde thash gjalli baba zeq, me sabat e orta gjithash, aj ka 20 metra, ti thash kime hinë që thash 20 metra. Gordin kime nu, gotin mi distarës a gjithë. Mo. Po dhe, po. Po të thash unë ti në bela e shti në djali? Da ma kur thosh në edhe unë për ti Ramizin se vlavin qene, kam ti jo re me vlavin mu se përloj. Qe? Po. Po a bash për një copë tuk ke meta, a vezir ti pëdër me u boa? Qfar azire, moj? Balma, azir. Mëre vezir se e shurduti, pasha zote s'fanikshe, kur zho? Iq. Vezir të thash. Ani, balma. Azir, vezir, njësoj që shna. Hek. Hec, bal, që mos pasel nga parkom, hec. Hec, shko posh zote, hec. Që del? Re këto, mos del. Po tash a medal, a meni? Del. E bala s'pëdar. Re që të më, këto re. Qështë në re, që të nga të morre. Mire, kofi. Jo, bobo stem, ja zabili, ja dabili. Sdo këta ma nështë, nështë atë vrejet. Qëto? Po shasot, mi njërë është, po me shka me ngullëse. Oj, bobo, është dhe një këshyre nga mjetë, për një sena i prejkin. Oj, prejkin, së gjemi, prejkin. Sa, ka dodo. O, zec! O, ljore, Ramizas! Baloj, qebe, oqë, që është të qëtë, të dhemi po do punë? Po, a? Po. Mas ke frishë të krejtë, a? Ja, vetë ronë. Ronë, a? Në qëmë ti prejkë, biljone. O, uesh, ta jo, a më së konë ma të gnejmë doke. Shti! Ja, a? Shti june. Ani, zec, ka dalë oqë e sërët mi që atje më angatë, bojmë pak më abretë. Ja, se kam punë, ka shpi, ja, bëzit. Pa, dhe une kam punë, o zec, ka dalë me oqë. Mulli, sëllir, sëllir, mulli. A, mulli, e në unë, kësë, kësë.
Nalu, bre, thëj, bre! Nalu! Nalu, zinë, zinë! Ka qënë, ka qënë! Du me metë dhe pa ty! Zinë! Me babush! Zinë! Hajde, hajde! Zinë, hajde! Ba, babusho! Hajde, hajde! Hajde, hajde! Fale! Hajde, një kam jenë! Hajde, pre ujnë! Kada se s'ka? S'ka kona i, kada ole? Ka dole se zau ma thi? A me t'i mu? Hajde, hajde babush, hajde, hajde. Meres, ka t'i njem babush, hajde, se un t'a marr ka t'i. Kuj, Vasilim? Hajde babush. Hajde t'a mykli. Babush! Jo, mo, ndret! Po, hajde, hajde. Shaki, bre. Kaj dojnë, frin, kada, shaki, kada shaki? Boba, bira, bira, boba, janë bërë bashkë. Shakire, baba, bira, shakire. Me ka cime, me shka mas të më njekë, të deshë më më rëkë. Kanë bëme njekë? O, ata dë, bre. Esme pa bush njekë. Atë se, pasha, një zotë, kanë e shkru sonë dhe me ja që një zbalin atina. Hale, baba. Kada, ole. O, baba, shade, be. Kada, ole. Hamzi! Hamzi! Tërë se e doj, pa. Dile, cen! Që e ku jam? Dino pak, anë është kënena. Gjuje, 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 babush, gjuje. Ku i me ti? Gjuje, gjuje, me mërë në tjepër, ikëm! O, ku e ka anë i me gjatë? Ku, babush, be? O, jo, jo, tjo shmajta. E, jemi e gjatë, a knej. Ku, be, babush? Knej, knej, opa, opa, e qëti, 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 ramzi qeni. Ik salim, ik salim, salim, pa e këto bre, asaj! Ruj mara ik makne se pat pat hadreqi, kuku ke kam qara në thivi. Qara më zeqeni. A, qanë vërqeni. Vërë kështu e lip t'i dhe kështu më rvesh. Ka da ole se më nërë. Maso qënë kam babesh. Arrok. Hajde babush të këni. Upa ta merë kryt, për që ka thisë uba. Ma bosh ruje. Që babush? Që babush se? Që babush në kryt? Shka kia e të njere? Shka kini e bu? Shka kini bombën e shka i e mu shtrim? Shka mërë falj? Ej, zote, boftra me, shka... Shka ki? Shka i e mu shtrim? Pa kom, në kom të hamzija. Edhe? Ho, mre grune. Zëma do mërë minxë. Shish, mërët. I në konë të amëzija, gruse. E kishu djallin zeqën atje nara. Edhe? Edhe? Kejt ne kish livrit. Ne kish livrit vijat e mezis, gru. Qi. Pata me zonë, me re. E me pri që tek. Ku? E ku ngojt pi të arat atje. E dre tek te si atje në shpi. A e zut? Son e zonë. Se kom pos me grinsa kic. Ku? Ka dal pisi. Hamzija, he? Na ka gjuh push, gru. Shkon të na pritaj me, sa, ka dit që ka bon. A, këkshi, bërë zel, dej që tash jeni rej, jeni sakatu. Që tash edhe me push, pas ki mu gra. Po, kon të na terë. Ja, kon ka na qarant krejt, gru, ja. Këtash po pa push, nuk po del ke babesh. Shka e një të fol, bre. A, që su në zemë, ta grisë. Ja. Vile, vile, gru, sa. He? Ashtë dile, atë cenë. Tha, shka sa pak ma në mojtë. Më ndjallë, më ndmojtë, veç këtë në ka krisë. Gëm! Pas ka kanë të ju vëra? Këtë më vëra se limit. Gjallin! Va. Këtë që kështë kam ja këthi, gru. Nuk kam ja falë kurën e kërës. Ja, më su bëni rezil, mu vëra, ta është i vla me vla. Ja, shka që i në hërë se limit që të hecë. Ja, t'i burë, ka dale. Nesë, ditare, në fakë e rej. Edhe diju nëse shka i banë këti se më ka shlu edhe ta ka tje grusim ka tërë.
Ka qitë sa të keqë këne ka krytë përka shku. Ha, qatë, hinë mërana, hinë mërana e mos hefsh. Qëta është ti pas kanë mu vëra? Qyqe. Korxha s'ka kris, oj gur, në më falë. Guri! Korxha. A ki me Selimin të naja? Jo, ti të, jo që t'ashtu... A, të Ramizi, unë e tëmë ku shkove me Ramizi. Ka dale, ku ke me Ramizi, prit. Hajt. Ka me dek baj një heraj. Shëllet gojma, ti t'ka me t'be, ka t'zu babushja me dek. Në dhe se baba jot. Amen. Po, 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 po. Po, edhe baba jo desë nesër. Amen, isha Allah. Isha Allah. Mon gjot, mon gjot! Ku, bro? Oko! Valdjot, valdjot, valdjot për tebe. Na ketë jamojt! Ajde!